Në ditët e sotme në qiellin ton fluturojnë disa aeroplan jashtezakonisht të mëdhenj. Është një arritje e çmendur e njerezimit që ne jemi në gjendje t'i vendosim këto copa masive metali në qiell për të fluturuar në të gjithë planetin ton. Në videon që do të shihni sot do t'ju tregojmë historikun e disa prej këtyre aeroplanëve vërtet gjigand. Përpara se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Ky është një aeroplan i stilit të paraqitjes së kabinës me 3 kategori që mund të transportojë 379 pasagjerë dhe është projektuar për të zëvendësuar avionet e linjës Boeing 747 të gjeneratës së hershme. Ka një kapacitet të ngjashëm pasagjerësh si një 747, por me 25% vëllim më të madh ngarkesash dhe çmime më të lira udhëtimi për pasagjerët. A320-600 bëri fluturimin e parë me 23 prill 2001. Virgin Atlantic filloi funksionimin komercial në gusht të 2002-shit. Ky avion mbajti rekordin për avionin komercial më të gjatë në botë. Honeywell 331-600, i cili quhet edhe ndryshe A320-600, janë mundësuar 4 helika turbo të stilit Rolls-Royce Trent 556. Aeroplani ka një peshë maksimale ngritjeje prej 381 ton në intervalin deri në 12.713 km, fal edhe strukturave të përforcuara, kapacitet më të lartë të karburantit, motorëve më të fuqishëm dhe proceseve inovative të prodhimit si saldimi me rreze lazer. Kur kompania Emirate bleu 18 aeroplan të tillë gjatë shfaqjes ajrore të Parisit në 2003, u bë klienti i parë i këtyre mjeteve. Megjithatë, kontrata u vonua për një kohë relativisht të gjatë dhe përfundimisht u anullua. Rivali i Qatar Airways, i cili bëri porosinë e tij në të njëjtën kohë, mori vetëm 4 avion, i pari prej të cilëve u dorëzua në 11 shtator të 2006-s. Kishte 60 avion të tillë në funksion me 6 linja ajrore në të gjithë botën deri në korrik të 2018-s. A320-600 ka të dhëna të mira sigurie dhe deri në janar të 2021-shit nuk ka qenë kurrë i përfshirë në ndonjë aksident fatal. Strato Launch Systems, një firmë e kontrolluar më parë nga themeluesi i Microsoft Paul Allen, krijoi këtë aeroplan masiv. Krahët e tij që janë më të mëdhenj se një fushë futbolli mund të mbajnë një ngarkesë prej 250 ton. Aeroplani bëri fluturimin e parë provë në shkretëtirën Mojave në fund të vitit 2019. Aeroplani ka për qëllim të transportojë raketa orbitale në hapësirë dhe nuk është shumë i përshtatshëm për përdorime të thjeshta e transporte pasagjerësh. Megjithatë që nga vdekja e themeluesit të kësaj kompanie, firma është zvogëluar pasi drejtimi i saj ka kaluar dorë më dorë. Tashmë nuk dihet më nëse avioni do të përdoret me kapacitetin e tij të plot apo për qëllimet për të cilat është krijuar fillimisht. Këtë vetëm koha do ta tregojë. Gjithsesi, imagjinoni të kaloni një fundjavë të gjatë në orbit, të ulur në majtë e një rakete e cila qëndron e ngjitur në këtë avion gjigant. Gjithçka mund të bëhet realitet në vetëm pak vite. Strato Launch përmban 2 pjesë kryesore, secila me një gjatësi prej 73 metrash dhe të mbështetur nga gjithsej 28 rrota. 12 rrota kryesore të uljes dhe 2 rrota ingranazhesh të kthyera. Strato Launch mundësot nga 6 motor Pratt dhe Whitney, të montuar në shtylla të ndihmuara në bordin e çdo gypi. Dhe duhet të ngrihet nga një pistë me përmasa të paktën 3.7 kilometra. Ky është avioni më i madh prej druri në botë që ka fluturuar vetëm një herë. Ai shënon një nga përpjekjet më të mëdha të njerëzimit për të pushtuar qiellin.
Ai lindi nga nevoja për të transportuar ushtar dhe furnizime përtej Oqeanit Atlantik, ku në ndetësit gjermane po shkatronin qindra një aleate në vitin 1942. Ideja për një mjet të madh transporti fluturues u lind nga Henry Kaiser, një mjeshtër qeliku dhe ndërtues anësh që porositi Howard Hughes për ta projektuar dhe ndërtuar atë. Ai e pranoi sfidën që u bë shumë më e vështirë nga kufizimet e qeverisë për burimet thelbësore si qeliku dhe alumini si pasojë e luftës në atë periudhë. Ky avion i njohur edhe si varka fluturuese është ndërtuar tërësisht prej druri dhe është 6 herë më i madh se çdo avion tjetër i periudhës së atëhershme. Kur Henry Kaiser dha dorëheqjen nga projekti në vitin 1914, avioni gjigand u riemërua H4. Kur Henry Kaiser dha dorëheqjen nga projekti në vitin 1914, avioni gjigant u riemërua H4. Pavarësisht faktit se avioni është pothuajse tërësisht i ndërtuar nga druri, shtypi këmbguli që ta quante penda e patës. Me 2 nëntor 1947, avioni gjigant bëri vetëm një fluturim. Hughes mori vendimin e befasishëm për t'i bërë një test fluturimi. Avioni qëndroi për 1 minutë në një lartësi për 21 metra me krijuesin e tij në panelin e kontrollit. David Grant ishte si bashk pilot dhe shumë inxhinier, staf ekuipazhi dhe gazetar në bord. Fluturimi i shkurtër u tregoi kritikëve se mjeti masiv ishte në gjendje të fluturonte. Për 33 vjet ky avion u mbajti fshehur nga publiku. Michael King Smith dhe Delford M. Smith, bashkëthemeluesit e Muzeut të Aviacionit, paraqitën planin fitues në 92-shin për t'i dhënë ikonës së aviacionit një vend dinjitoz. Anton AN-225 Mria, një aeroplan ushtarak, ka tejkaluar galaktikën C5 si avioni më i madh në botë, pasi vetëm një prototip është ndërtuar deri tani. Mria do të thotë ëndër në ukrainisht. Dhe ky aeroplan nuk ka mbetur asgjë më shumë se kaq për sa i përket vendosjes reale ushtarake. Mria është fuqia ngritëse e botës së aviacionit. Me një ngarkesë prej 190 ton dhe me bish të 2 fisht me 6 motore, ky megaplan ishte planifikuar të bënte transportin e mjeteve ushtarake. Për shkak të mungesës së fondeve, përpjekja për të krijuar një avion të tillë të dytë u ndal në 1994 pas rreth 60% të procesit të përfunduar. Kështu Mria mbeti vetmuar që nga viti 1988, pavarësisht disa përpjekjeve për të mbledhur fonde për të ndërtuar një tjetër. Aktualisht shërben si një avion komercial që transporton mallar të mëdha në të gjithë botën. Turmat e njerëzve mblidhen rregullisht për të parë këtë mjet të pazakon të zbarkojnë në aeroportet lokale. A do të ketë edhe një të tillë të prodhuar ndonjëherë? Vetëm koha do të tregojë nëse kjo ëndër do të realizohet. Airbus A380 është një aeroplan me trup të gjerë i prodhuar nga kompania Airbus. Ky është avioni më i madh i pasagjerëve në botë. Airbus filloi kërkimin në 1988 dhe nisi projektin në 1990 me qëllim që të sfidonte epërsinë e Boeing 747 në tregun e distancave të gjata. Në vitin 1944 u përcaktua koncepti A3XX dhe me 19 dhjetor të vitit 2000, Airbus bëri të njohur edhe programin që do të ndiqej për ndërtimin e tij. Me 18 janar 2005 u zbulua se ishte ndërtuar prototipi i parë në Toulouse dhe fluturimi prov u zhvillua me 27 prill të 2005-s. Problemet e instalimeve elektrike shkaktuan një vonesë 2 vjeçare, duke rritur shumë edhe koston totale të ndërtimit të avionit. Ai ju dorëzua kompanisë Singapore Airlines me 15 tetor 2007 dhe u vu në përdorim me 25 tetor 2007. Në 2012 dhe 2014 prodhimi arriti kulmin në 30 avion në vit. Nga ana tjetër, Airbus mendon se është një shpenzim i tepërt dhe se nuk kompensohet apo justifikohet kostoja. Pas porosive gjithnjë më të ulta për këtë avion, Airbus deklaroi se prodhimi i A380-800 do të ndalet në vitin 2021.
Superjumbo është një aeroplan me 2 kate me gjatësi të plot me një kapacitet prej 525 ndaj 20 personash. Megjithatë është i miratuar për deri në 853 pasagjerë. Ai ka 4 motor GP 7200 ose motor Rolls-Royce Turbo Trent 900 që japi një fuqi dhe shpejtësi të pazakontë. Që nga korriku i vitit 2020, A380 është përfshirë në incidentet e aviacionit, por fatmirësisht pa dëme serioze apo vdekje. Ky aeroplan i mrekullueshëm mund të ketë qenë shumë i madh për të mbijetuar në botën e avionëve të vegjël komercial. Me që jemi duke folur për 747, le t'i hedhim një sy këtij mjeti përbindësh. Boeing 747-8 është derivati më i madh i avionit 747 me trup të gjerë të ndërtuar nga aeroplanet komercial të Boeing. Kompania hetoi variantet e Baker 747 si alternativa ndaj Airbus A3XX të planifikuar nga Airbus pasi prezantoi 747-400. Me 14 nëntor 2005, avancimi i mëtejshëm i mjetit 747 u prezantua si 747-8 me një projekcion tregu prej 300 mjetësh të prodhuara. Me 8 shkurt 2010, ky avion u ngrit për herë të parë në qiell. Varianti i ngarkesave të avionëve u dorëzua fillimisht në tetor 2011 dhe shërbimi tregtar filloi në qershor 2012. Avioni ka një gyp prej 5.5 metrash që i bashkangjitet trupit të mjetit, duke e bërë atë avionin më të gjatë në botë deri në prodhimin e 777X. 747-8, duke qenë një nga aeroplanet më të mëdhenj të Boeing, ka krijuar një rivalitet të drejtpërdrejtë me Airbus A380, avionin gjigand me 2 kate të prodhuar në 2007. Disa herë të dy janë paraqitur si konkurrent për linjat ajrore që kërkojnë avion shumë të mëdhenj pasagjerësh. 747-8 është më shumë se 10% më i lehtë dhe argjimi është 11% më pak karburant për pasagjerë sesa A380 sipas Boeing. Kjo rezulton në një ulje të kostos së udhëtimit me 21%. Një nga avionët 747-8 pati një dështim katastrofik të motorit me 11 shtator 2012, duke rezultuar në një sasi të konsiderueshme mbeturinash metalike në pistë. Boshti i turbinës me presion të ulët u nda dhe u zhvendos prapa, duke shkatruar fletet e turbinës me presion të ulët. Të paktën ndodhi gjatë një fluturimi provë.